Ku i ka plas zemra për derisa nisem më zhyt në tjetër. Ta jap me jetë se nuk del kush me zhyt miletin kot. Për këtë ta keni prej meje, se s'merr kush pushkën me zhyt miletin kot rrugëve, jo. Po do t'i kenë plas zemra dikuj që e ka bo. Vjen keq për të nanë. O nuk di o vlla, po e kam thënë në komente, se s'e di. Shok s'di. Përshëndetje. Gjatë këtë tjele, sot këtë hëm. Shqip jetën shef kur të nxjerrin ty porosit. Si ja ja. Jo jo. Gjo. Pash zotin e madh ka do të me thirrë të unë do shok edhe na pak e të tonë. O shok, cili nuk e di është e vërtet, po që shoh se është e vërtet, nuk është gjë për të reklamu shumë. Djali i ri ka hangër pluma, nëse është e vërtet, është gjyna. Është për të ardhur keq sa djali i ri. Në anën tjetër, sigurt nuk ka marrë kush pushkën me gjyt në dikën kot, po diku zoti e din gjumin se ka bërë me kohë. Pse nuk e dim na. Nuk e dim arsyet, por sigurt kot nuk gju kur kush kërkon. Kot pasha kot nuk gju kur kush kërkon. Kot pasha kot nuk gju kur kush kërkon. Kot pasha. Kështu nuk është, nuk më intereson, më vjen shumë keq për ta anë, por mos më hapni si argument se më për zotin, s'kam nuk kam ndjesë si sen më shumë se ju. A kupton, kur nuk di, nuk di, çka më thonë? Mos më pyetni mu, thash, sinqerisht, më vjen keq për të nanë. Biles me të thonë drejtën e Zotit, Zotit. Në fol me dorën në zemër, më vjen më keq për ata që rrezikojnë burg. O zina. Tjetër ndoshta ka një vit që i plas zemra. Tash i ndoshta për plas zemra edhe për burgje. E kupton? Dy të këqija. Ja, ja, me vdek, ja. Ja, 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 s'ka nana tjetër, djali vetëm. Inshallah, jo, mos po një ashtu, me vdek, thot. Mos po një ashtu, sa gjëna. A djalë, ja jetim, pa vlla, pa bab. Inshallah, jo, o zot. Mos po një ashtu. Mos po një ashtu, mos uroni vdekjen kërkuj. Është me të vërtet për të keq nga një anë, se nuk unë kam marrë vesh vonë sa ishte djali vetëm jetim. Rrit në daj, ndoshta edhe jeta ka sjell me kanë fije pak i rregullt, po në vdekjen mos e rëni kërkuj. Ashtu mos e gjënani, mos e një gjënani. Unë nuk e di janë vërtet heq për zotin, sa s'di. Jam Kosova shqiptaris, 100 vjet po e tras liris, po kush liris po mjet, Po bjen hallo o shok. Është hall i madh me të thënë drejtën. Një anë hallo me reagu, mos me reagu hall, në të nanë të hall. Bjen njëri në në siklet. Po e vdekjen mos e harroni kërkuj. Sidomos aja djali vetëm kanë thonë, ë, është jetim me djali vetëm, nuk i ruhet vdekja, është gjëna. Mos e një gjëna. E, Markusha. S'e di, a kanë nxjerrë lajmet e kështu, nuk e di për zotin se sa është e vërtetë. Janë të gjambo si herë të tjera na brendiso. Që kanë të... Gjëna, gjëna. S'di gjë ma ba, leni poshtë zotin e madh, thash edhe herë. Kam me shtinjë valla me ndru argument se myt për zotin shpirtin ma mort. James si ku është? Bile sa hapa live-in edhe unë. Të bën pak muhabet me çunën. Dhe jo që... A e late mërzit? E, diçka. Si ke punë? Mërzit plote. Për çka më mërzit, por nëse na ka dek kur zot na ruaj. Se na më thonë më. Ja, po në pse Më për të zot me dek, për zot me shënru burri. S'ke gjë bën. Qa bën e ti? Në burg, me duru, duro robi, e ka parasysh, po më them E në burg. mos vush fare, që më mirë. Pse ja je mërzit? Valla jam mërzit pak për sot. Na kanë rënë kriptot grop. Ha? Na kanë rënë kriptot o vlla, a ke investu në kriptot? Se qohen prapa ato? Jo, do të çohet, as do rri vetëm ul, do të çohet. E. A ke investu për në kripto, si po thu? Po shë zotin, po. Sa? Ha? A ke investu shumë? Po, ja të shkruajmë privat po desh. Jo, më jo, po të besoj edhe të fjala, po tanë, a ja, ke pas të madh. Ka rënë ca, po kam ble prap tani e burr. A, po mirë, rekuperu si dalsh, si dalsh plus, hisi e vëlla. Që me gjellë, pse ko t'i futa unë aty e derisa ti ikin atje? A dominon për gjithmonë, pa leni pra, mos u mërzit, ajo do ulen të çohen. Në bëj shaka, në po të ngrihen ca bëjnë edhe. O ina. Po mirë më shumë. O ja, more vesh se më mytën komentet, a more vesh në është ngjarje vërtet kjo që po thojnë, televizor ka dalë? Kush o vlla? Për punën e Gucit, këtij djalit nga Fieri, këtij tiktokerit. Pse e çka? Po e kanë plagos po thojnë për Zotin. Nuk e di. E di për Zotin, nuk di gjë fare për Zotin. Se kam Jo, iden fare për Zotin. Të betom sinqerisht s'di gjë, mo, meme më kanë dalë edhe mua, mo, nuk e di, e din se ka një herë. Jo, s'di gjë, erdhi një çun çfarë, më shkruajti tani aty, po në live, po nuk e ke parasysh. Se si besoj shumë tyre. Meme kanë dalë boll, a din. Edhe jeta shqip po thojnë e ka bon. A erdh vetë story, thot ta. Po, mbas edhe e kanë gjujt, nuk e di. A shë marrë gjemë si, si përpunoj TikToku, po është zotën e madh. Ma, s'ka qenë kështu TikToku, TikToku prish plako, iku. A marrë gjemë, nuk ban o zemra vajtë. E jo, pikërisht TikToku, po shifi pasojat e, e një fjale, një goja, goja të pështon e goja të pret, o, gjemë. Po vlla, flasim përgjithësi se unë nuk e di ra çfarë rasti çka ka ndodhur, çka s'ka ndodhur. Unë flas përgjithësi e shok. Sot Robit po ja bëre hak. Po, po, pa bravo, borxh. përgjithësisht, ato po të për individ, po, ke sa bon. Po ja bëre borxh Robit me pas mundësi, sa ta ketë mundësi në shok. Po i vjen më mundësia një ditë, se ka sot, se ka nesër, do e ketë mas i vitit. Por ja te po them, kur ti vi mundësia, mos harro sa jesh hasëm në shok, se s'ke këtu Tjetri hajde ty thot thot tu je budallat, më thot mu jam budallat, them jam rregull, po marr tjetri thot ty me fëmijë ç'a të kesh ti? Po shikëqesh pra, se përderisa thot je legen e budalla e mashtrus, vetë na ka hangër me hi këto, mos ka hi kush familjarisht këto. Po i lirë, komento mirë Allah, pse s'komenton mirë? Dil shkruaj ma tam po deshe. Çe, sa si me shajt më shtëpi time. Po heq u por se Ma tam po të dush. Se ti jo. Uzer. Rrini e cuna, rrini për zotin, rrini mirë është. Është për të nënvizu, o James. Këna TikTok, okej, edhe njerëzit habiten si ja vlen. Ore jo, nuk është fillimi, nuk është hera por, duhet me marrë parasysh se shqiptarët gjithmonë janë vra edhe për, për parking o shok, edhe pse më shef, e kanë në gjak. Gjithmonë për motive të dobta janë shty se domethënë nuk duron shqiptari, edhe ngacmon kallaj edhe nuk duron hiç. Nuk e di se sa e të më kuptu. Po, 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 me ja, pjesa aty është pjesë ignorance, por po. Te berberi, o shok, te kafja, te berberi, tavolina jeme, e sene e shtu, nuk ban mërsa, ma shumë... Po, po, ashtu po, kam qenë unë gjithë me tavolinë që janë kap dhe janë gjujt, po, e vërtet është. Po, pasha zotin për kafe, o shok, për parking, për lavazh, për... Për çdo lloj argumenti. I rrëzoi birrën o vlla, i rrëzoi birrën, i tha, do të jap një birrë tjetër më falë vlla, tha ta rrëzova pa dashje. Po. Kërciti, ku t'i japësh birrë ti, thotë ai. Po, bo, thash. Këto biles është më shumë ngacmojnë, më ronë. Se sa këto motive dobta që kanë qenë. Po mirë ngacmon tani, tani gjë. Ngacmon, ngacmojmë kështu, ngacmojmë ne bëjmë ne budallik kështu e burr, po e ka pasur është gjë tjetër me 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 me, me ngacmu tjetër gjë tjetër me të sha familjen. Po ajo pra po flas, është më ronë. Ja, është gabim. Njerëzit mund të bëjnë si duan vetën, unë kam thënë gjithmonë o çuna, rrini e shok, ç'punë keni edhe, bën çfarë do më prish punë mu tani, se çfarë po bën Aroni. Po ik më mos u merr me Aronin hiçe. Po, i ka shok ti punë tatën, punë time pak halle kemi vetë në familje, po më marrë me hallet e TikTokut. Hajde kuku, pa të marojnë me. Pse del, që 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 koment idiot, pse del në TikTok pra, do më thënë kur del në TikTok do të me parë pranu të shallit, po mirë, po pse del në kafe ti? Jo më shok, pse me pranu kafe, pse jo si jam dakord. Kafe, marrë me të shaty në kafe, a më lejohet mu? Jo s'më lejohet as në kafe, as kur kom me të sha, më shok, Ja, por unë jam kundra të shame për, për vete. Pastaj njerëzit i mendojnë vetë, mase e marrin e kapësi. O, o Arone, dikur filluan këto, ti e di shumë mirë ku kanë filluar këto të shame kështu. Aty u gabua, të parët kush kanë qenë këta që keni ju që keni pas audiencë, ku filluat me u shajt me njëri tjetrin. E ka pse fillim kishte edhe një një çik ai çik rregull, njëri që për shembull që shante filani nuk futesh më live. Kështu mbaj mend tu tani mbase gaboj. Okej? Okay? Jo. Pastaj kur u prishën të ekuilibrat, fillun gjithë pastaj shaj njëri, shaj tjetri edhe u bë A ta themi diçka. Katastrofë. Unë jam TikTok tash 8 vjet. Ti e din. Më po bën më shumë. Deri si kanë ardhur lojnat nuk ka pas kështu sendesh. Asë sen. A unë kam pas thënë një shprehje të shtyp makina e mutit. Për shaka, edhe më duket më kanë pas konsideruar si njeri më banal. E do më gjuhë, James, kam pas thënë shtyp makina e mutit, më kanë pas konsideru si banal për këtë fjalë. Llogaritë ti se s'kishte asnjë lloj fjale. Erdhën lojna, gjitha që që ndodhi. Ti e moment që sherrin që pati Fabio me Kozakun në lidhje, tash na po folim se është publik. Po, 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 po. Mas asaj, mas asaj goditje që pati Kozaku, e thirrën 1000 transmisione televizive Kozakun. Nuk ka më shqiptar adoleshent që nuk e ka ndëgju atë ngjarje. Tani njerëzit u referuan te Kozaku, hapi live-in Kozaku u bë një nga njerëzit më të fuqishëm në audiencë në Shqipëri. U bë dhe me lek prej TikTokut dhe me sene. Tani ati erdhe me të kres, nuk shan kanë, nuk kacmon, po problemi është tash fëmijët u inspiruan thonë wow. Për me arrit, po u deshka me sha, për u deshka me të rrah. Pse sa, sa mundesh ti me më thonë mu, nga këta që janë të sha, që nuk kanë dijeni që kanë m'u rrah. Të tonë e dinë që kanë m'u rrah, po thonë letë nulli. Po mirë shok tani, a, a reklamo, a ishte që a mo reklamu me nga televizione shqiptare, mediat e senet, sherri Kozak. Lëri mediat, mediat janë llumbi o vlla, mediat krahasim me këta TikTokut, janë llumbi më i madh që ekziston. Atëherë John Jamesi, Si u bon ky shumë. Oh, po pse s'pe shaj edhe unë X-in? Se di sa e të më kuptu. Po, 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 të jam të kuptu unë. Pikë s'pari do të kem audiencë se jam të sha. Pastaj do të më bin, duke më ratë do të më rritet 10 fish. Do të më rritet 10 fish. A e të kuptu? Se si, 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 si u kriju kjo? Mas një, mas një, njëni ma pak, tjetri ma shumë? Fillon të kuptu. Jam idesë të ndryshme. Për në? Unë e kam idenë që ndryshe nga këtë rast. Ha? Unë, të paktën kështu e mendoj unë, tani nuk e di, ti ke mendimin tat, unë mendimin tim. Ata që shajnë shumë. Mirë. Të ashtu mos thuj. Support me çfarë? Me audiencë apo me gifte dhe ti? Audiencë dhe gifte. Të dyja. Sigurisht që po. Sigurisht që po. Suportin më të madh sot për sot në Shqiptari e kanë ata që shajnë. Tani të pëlqen, s'pëlqen ty kjo në realiteti. Jo, nuk s'ka pse mos më pëlqy as më pëlqej, se s'ka jo, nuk më intereson. Jo, pëlqen ty edhe mu, more, ty edhe mu, nuk po them ty. Po flas përgjithësi. Edhe suportin më të madh sot shqiptari e kanë ata që shajnë. Hero kombëtar, familje, nana, fëmijë. Jo, për zotin është realiteti, tani. Është, Zena. Jo, po thu ti s'është. Është për zotin në gjemë. Është e vërtetë. O shok, ke gjujt me mijëra, mijëra, nuk po thom miliona euro, milion euro, nuk e di a ke kap, ama për zotin, për sa të njof une, ti e ke afru shumë milionshin që ke gjujt në TikTok. Une, për pak herë, e, Unë e di se ja ke afru milionshit, ke hedh pothuajse 1 milion euro i ke respektu shqiptarët, pak ma shumë, pak ma pak, më fal se të folën jo ti, kështu që ndoshta s'ke qef me diskutu. Edhe ti ke 100 veta në live, 30 veta në live, edhe je edhe djali i mirë për Zotin e madh. Ndoshta i ban 120 veta, mo për Zotin kur 1000 veta se kap në live, po s'u bon i të, apo? Ja, ja, me, orga, me organizim. Okej, okay. tani, Tani, hapi folim realitetin, krejt ata që shajnë kompin, fenë, nona, motra, fmi, i kanë çdo ditë 24 2000 veta, asnjë talent tjetër s'e kanë. 2000 veta dhe të pas support shok. Support, ha? Folim realitetin. Edhe support me gifte. Tani pëlqen, s'pëlqen ty edhe mu, kjo është e vërteta, shok. Edhe pasha zotin, i ke top njësh të tonë me Live Pro. Une, tash e kam kuptu se çka ishte kjo Live Pro. Qa është? Live Pro ishte domethonë le, lejtarët më të fuqishëm TikTokut, shok. Unë s'e kam marrë kurrë. Live Pro është, shok, domethonë, As like s'ja e patë, nëse janë top one, domethonë i ke çdo ditë, çdo ditë, çdo ditë, çdo javë, të të parë, a më kupton, domethonë kanë support fuqishëm. Atëherë nxitet X, Y, i thot ore, thot, po u dashka për me sha, o vlla, ta bëm rrajt, po pa e Nese, di që do përfundoj keq nganjëherë një ditë. Po e kanë përfunu pse nuk i din jo çuna. E ja, po do përfundoj keq fare. Po shoku që të fol, ma u vran dy vet dekun, a pak është dy dekun me në natë. Për TikTok. Po janë. Në Gjermani. Apo Se di për zot. Po si jo, o vlla, po vashi se du desh ka me kanë famshëm për mu bo buj. Dy të vdekur në Gjermani o shok pun TikTokut. Kanë shku për shtëpi si ka zhujtë, dep në tokë të dy. Më gjemë, se janë dy të vdekur, dy. E nuk janë pak. E lej plagoset e, vra, e rrahjet e sharjet e Zot e din se sa janë bo që nuk dihen. Sepse bohen ndoshta të buj bohen vetëm kur i ban një që njifet, a din. Dhe në Tiranë të Durrës 15 vjeçari. Nejse, plus, ekstra, ha. Vallai me u vra robi për TikTok është turp. Po nuk kam në TikTok, po hin mrapa të kapa e më rali nati, harrove TikTok mrapa. Ama, po, fillimisht fillon aty. Problem është bre, problem. Gjynah, po shumë gjynah për Zotin e madh. A shumë, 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 shumë gjynah. Gjynah me ik robi për TikTok. Po është gjynah me ik për çdo lloj arsye. O Gjesi, grazie. Valla, po, unë ike për arsye në qoftë se unë do marr një marr marr riskun për familjen time e bëj, hajt shkoj keq, është net ike për lesh, o vlla. Mund të jesh në luftë dhe vdes në luftë atë me, me, me u vra për TikTok. Ore me vdek nuk është mirë as për 1 miliard euro, as për 300 miliard, as për tonë botën kur vdek s'duhet gjë, po e, nuk i morën parasysh të sene derisa edhe. A din se çka bën? A ke pa një shqiptar? O James? Të lutem. Do ta bëj një pyetje që është ndoshta edhe pak shumë. A ke pa një shqiptar tu e ble çadrën ditën për dielli? E James? A m'gjon vlla. Po, a ke ble, a ke pa një shqiptar tu e ble çadrën ditën për dielli? Ditën për dielli. No, no, ditë diellit, sot edhe pe blej një çadër ta kem. Shans nuk ka, masi të bi një orë shi e të laget, shkon e blen. Kur me e blej, do të thonë që ta ke. Masi të bahet qull një herë, a u thotë të pra, shi se të më zuni shiu, po e blej çadër, shkon aty ta i të shit, edhe i ditë përpara, kur ka kanë dielli, bëhet 1000 lek. Kurse sot që të ra shi, e bë dhe qull, bëhet 5000 lek. Të ka zanë kesa. Kështu që James, pa hongër dreqi shqiptari nuk e beson. Nuk i besohet se... Nese. Ha? Unë ju uroj që gjërat të venë sa më mirë, ju ruaj Zoti familjen. S'kam ça them shumë, me pas fuqi bëjam shumë, po s'ka. Unë për vete sharja është pjesë e fundit që mund të bëhet, një burri për shembull. Ha? E bën atë edhe pastaj futen në xhep dhe hajde vari leshte. Unë për veten time. Po ti je djali i mirë, James, edhe i miri nuk e kupton të keqen. A e do kuptu. Tani, ti je djali i mirë për imen, për Zotin e madh. Tani, kur e shef një, një atje në Brazil tu vra fëmijë, thu çka, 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 çka ka ban, edhe s'e kupton dot. Duhet jesh si ai për me kuptu. Se di sa më kupton, kështu që nuk pretendoj që ti t'i kuptosh ta njerëz si shajnë as unë, pasha Zotin s'i kuptoj. Pasha Zotin s'i kuptoj. Unë edhe kur e kam njerin poshtë kamve nuk mundem me sha. S'më vjen apo me sha, them, bëhet të vraf Zotin. Prapë aty më vjen me thon, po çfarë bona pre. Po jo mo As kush ka kanë në burg e din, ajo si me sha për hekra, unë jam i mbyllun, ti je i mbyllun, në orën një kena mu taku me dalë në rim, nuk pret orën një, po të shanë për orës një për mos mu taku. Për ta, aja është njeri shumë i lig, kur këne e menon, me menu im si është tu, e budalla, po ky i lig është se po t'ishte burrë do pret të orën një me më taku. Do më thonë, e kishën hapet arimi një zyz, me dalë në rim, do dalim unë edhe Gjimsi në rim, po du me mra, mbjet, po du me i i bi, se s'na nalë kurkush. Tani çka ban naroni, një, një gjys këna hapin arimit, një. Tu kalu polici në korridor, thot, o, James, te, edhe polici në një thot, për se këta s'po i lo me dalë. Po kjo është tregon ligësi, Aronia, s'e di sa e të kuptu. Të të tregu ligësi, të tregu që unë s'du mu taku me ty, unë të tregu se s'kam dëth mu kap me ty, po jem të reagu i shokot. E kupton? Edhe mirë është në tipe me lëshu rrugën, me thonë këtej zoti qafën, mirë po nga një herë James nuk mundesh për zotin e madh. E vërtetë është. Ciao, ciao. Unë shpresoj që këto gjërat të mbarojnë. O Aron, jo, nuk ike vlla. Absolutisht, absolutisht kurrë në jetë. Kurrë. Kurrë. Sepse edhe brezi që ato arë, ato arë më i keq se ky që ato ikë. Po, po, po. Që Ashtë si Bitcoin, që nuk ja vlen me investu në popullin shqiptar, shok. Do të me investu në Francë. o, o James, nuk ja vlen me investu, shiko mu. Ika, Aron, ika se do, do marr njerëz për zotin. Hajde, të rujt zoti, shpresoj të jesh mirë, dhe. Hajde, do çuna i përshëndes gjithë, i rujt zoti krejt.